Unë e shikoj si një vendim të mirë në fakt. Gonxha hyn tek njerëzit punëtor, është vlerësimi im personal. Një person që vërtet e ka kthyer në rentabël atë institucion që ka drejtuar. Mendoj që pikërisht dhe kjo ministri e unifikuar që është bërë ekonomia me kulturën dhe me... Si që mëron ekonomia, kultura dhe inovacion? Unë mendoj që Rama përpiqet të ketë një vizion... Po lexoj edhe njërë se kemi këtu arsyetimin që ka bërë në platformën X. Lipset kalohet sot thot në një qasje të integruar qeveritare në raport me sektorët ekonomisë, kulturës dhe inovacionit, të cilat për fazën e re të zhvillimit ku sapo kemi hyrë, duhet dalin nga kufit e ngushtë tradicional qeverisjes vendit dhe të tërë ndërve për ngushtësisht me njëra tjetërën, sidomos në kushtet ku teknologjia digitale ka hyrë si një fuqi e re e kohës në gjitha fushat e jetës dhe kërkon drejtim strategjik, orientim qeverisës, koordinim ndër sektorial, kur kultura nuk mund të mbetet më një ishull i vogël dhe i ndarë nga dinamikat e reja ekonomike dhe sociale të vendit, mbi të cilat ajo ka një potencial të madh ndikues e prej të cilave ajo mund të përfitojë shumë më tepër, kur vetë sektori i ekonomisë në tërësi kërkon një përmas të re në frontin e qeverisjes. Një fjali sa një paragraf e gjatë pa fund. Rama, besoj që duke ndjekur modelin e Italisë dhe të Greqisë, sepse të kesh dy super fuqi të qytetërimeve botërore, është po përpiqet që ta kthejnë rentabël kulturën. Janë atje bashkuar ekonomia. Besoj se po, unë mendoj. Jo, unë po them, e thash për tjetër gjë, e thash për vizionin. Unë mendoj që Rama ka gjetur një personazh që ka pasur rezultate dinamike edhe kur ka qenë në Bashkinë e Tiranës, edhe këtu ke drejtoria e transportit, për të jemi realistë, do të japim Cezarit atë që i takon Cezarit, dhe unë mendoj që Rama vizioni i tij përpiqet që të bëjë një ministri rentabël të kulturës shqiptare, mos jetë një ministri kulture që për inerci ka vazhduar vetëm të merret me sitet, me projekte mediokre, por t'i jap një dinamik tjetër, të bashkoj digitalizimin... Në brisit, më falë vetëm një sekundë, se Neritani dhe unë kemi punuar të dy në gazet, në kohën ndjes pas kur gazetat e egzistonin. Dhe gazetarët e rinë një plasë një gjithmonë të kultura, dhe vetë kultura ishte gjithmonë në faqet e fundit. Tani, në një vënd ku ekonomia është ajo që është gjithmonë kryesori e tjere tjere, mendojnë se do e ketë mëndje ngonjë gjatë të kultura? Unë kam përshtypjen sepse, pra ne po them që edhe institucionin që drejton të e ktheu në rentabël, do një institucion që gjithmonë është kapur nga forcat e treta politike në Shqipëri dhe ka qënë si një vatër korupcioni, e ktheu në rentabël, arriti ndërton të në gjitha qytetë kryesore të Shqipëris godina të reja, e futi një standartizim të rritë aplikimit për patentat, për kontrolin atomiteve gjithave. Dhe më thënë është kriju ministrije për mendoj që është një person që Rama me vizioni që ka, e ka zgjedhur për t'i dhënë një dinamik tjetër kulturës. Të tre sektorëve. Dhe ta kthej kulturën rentabël, edhe popa, edhe ekonominë. Nuk besoj se ka vetëm ekonominë më vete. Ka përshtypjen të treja këto ka gjetur një filozofi të përbashkët. E ajo që ka unë nuk më pëlqen të kjo histori, nuk është pjesa e zotit Gonxhës, sepse mendoj që mund të jetë nga ministrat më të suksesshëm të asaj qeverie, është që do të bëhet një ministër. Po sepse shkresa e kishte shkuar kë presidenti mesapash. Jo, dhe pra do të bëhet një nga më të suksesshëm. Po, do bëhet, dhe Begaj nuk është nga ato president të pavarur që mund ta kthej dekretin mbrapsht, të jemi realist. U mendoj që Rama duhet ndryshojë vetë filozofinë që ka për qeverisjen. Pavarësisht se mund të bëjë një ministri, pavarësisht se mund të ndryshoj një ministri ose të shpikë një ministri të re, gjithsej në atë qeveri mund të jenë vetëm 2-3 ministra të suksesshme, gra, perceptimi im personal, pastaj të gjithë të tjerët janë gati inekzistent. Por mendoj që vetë Rama, qasjen dhe filozofinë që ka për qeverisë shqiptarët, e ka larë nga realiteti. Besoj se mund të bëjë rentabël si ministri, po kurse si përfaqësim të interesave të shqiptarëve.